euro, dëpo më ne informon se me të merë po ndjek fushatën e Stefçi Akimovskit, i cili ka folur për kushtet për hyrën në qeverinë e re pas zgjedhjeve parlamentare. Gjithata kushte janë në rregull dhe legjitime, vetëm nuk mund të kuptojmë në qeverinë e kujt ka marrë ftesë për të hyrë, është ajo në qeverinë në hijet e LSDM-s, e cila plot një vit kemi pritur që të shpallet, ose ndoshta në qeverinë të cilën e paralajmëron Lupço Zikov, ose ndoshta Lupço Gjorgjevski i ka premtuar vend në qeverinë e tij të paramenduar, reagon partia në pushtet VMRO dëpomë ne. Preja që potencojnë se nëse VMRO dëpomë ne fiton zgjedhjet, nuk planifikon partino që mos si pjesë e qeverisë, ndërsa sipas tyre ajo ka të bëjë me faktin që në kohën kur Stefçi Akimovski ka qenë ministër për punë dhe politikë sociale dhe ministër i ekonomisë në qeverinë e LSDM-s, papunësia është rritur për 4 vite në 38%, ndërsa punëtorët e sindikatave i ka përjetuar si arusha. Do të ishte mirë që t'ju shpjegonim këto votuesve dhe anëtarëve të OQM-s që të dinë se lideri i tyre planifikon hyrjen në qeveri pas zgjedhjeve, pyet publikisht i VMRO dëpomënes.